Në Greqi hynë fuqi java 6 ditëshe duke shfuqizuar, kështu javën 5 ditëshe në punë dhe pushimi në fundjavë. Kjo vlen vetëm për punëtorët në industri, shitje me pakicë, ferma dhe disa shërbime do të kërkohet të punojnë 6 ditë në javë, nëse punëdhënësi vendos kështu. Për ditën e 6 paguhet një shtesë prej 40% të pagës ditore. Turizmi dhe gastronomia janë të përjashtuar nga kjo rregullore, pasi java 5 ditore në këtë sektor i përket të shkuarës që nga viti 2023. Java 5 ditëshe merr fund përfundimisht, thot Aris Kazakos, profesor i së drejtës së punës në Selenik. Avokati i njohur paralajmëron nga rreziku i pushtetit absolut të punëdhënësit në marrëdhënie me punonjësit e tij. Zyrtarisht java 6 ditëshe u vendos për arsyen se në tregun e punës në Greqi mungon personeli kualifikuar. Kjo bën që puna jashtë orarit të jetë më e lirë për punëdhënësin dhe ai nuk detyrohet të punësojë më shumë punonjës. Në shumicën e vendeve europiane, sindikatat luftojnë për shkurtimin e orarit të punës pa ulur pagat. Synimi ndër të tjera është që të stimulohet punësimi dhe java 35 orëshe ose java 4 ditëshe kufizon numrin e orëve jashtë orarit, sepse i detyron punëdhënësit të punësojnë personel shtesë. Ekspertët shprehen se java 6 ditëshe në punë rrit rreziqet për sigurinë e punëtorëve në industri. Ende pa hyrë në fuqi ligji për javën 6 ditëshe, sipas dhënave të Eurostatit, tregon se grekët punojnë më gjatë se qytetarët e tjerë të Bashkimit Evropian me një mesatare prej 41 orësh në javë dhe paguajnë mjaft keq për këtë. Me një pagë minimale prej 830 eurosh, Greqia zë vendin e 15 në listën e vendeve të BE-s. Përsa i përket fuqisë blerëse, Greqia është madje vendi i parafundit në Europë.